Ditët e fundit, Durrësi është përfshirë nga kushtet të paqëndrueshme moti. Era e fuqishme dhe reshet lokale shiu kanë shoqëruar fundjavën, por të njëjtat kushte moti vijuan edhe këtë javë. Kjo ka bërë që të kërkohet marrje masave dhe në lundrimin e mjeteve tetare në port. Lundrimi mjeteve të vogla lundruese dhe mjeteve të peshkimit është pezulluar për 2 ditë për shkak të kushteve të këqija të motit. Dritoria e përgjithshme detare informon se përmirësimi situatës hidrometeorologjike të përkeqësuar për mjetet e vogla lundruese dhe peshkimit do të bëhet vetëm pas datës 17 maj 2023 ora 16. Në datën 16-17 maj 2023 moti do të përkeqësohet duke filluar nga ora 8 datës 16 maj, era do të jetë në drejtimin jug-juglindje me forcë 8 deri në 7 BFT me shpejtësi ere 15 deri në 25 metër për sekond dhe lartësi dalge deri 2.50 metër. Mjetet e vogla lundruese dhe ato të peshkimit do të pezullohen deri në përmirësimin e kushteve të motit. Përmirësimi situatës hidrometeorologjike të përkeqësuara për mjetet e vogla lundruese dhe të peshkimit do të jetë pas datës 17 maj 2023 ora 16, me qëllim parandalimin e çdo situate të papritur për shkak të kushteve atmosferike, kërkojnë bashkëpunimin e të gjitha subjekteve që ushtrojnë veprimtarinë në fushën detarisë për të marrë të gjitha masat e nevojshme për sigurimin e mjeteve në por dhe rritjen e gatishmërisë e ekipazhit në mjete lundruese, bën me dije drejtoria e përgjithshme detare.